Përshëndetje të nderuar shikues të emisionit Provita. Duke marrë parasysh faktin se gjithnjë më shumë po dëgjojmë informacione nga mjekët familjar se po rritet numri i pacienteve të cilët kërkojnë ndihmë mjekësore, sidomos për sëmundje të ndryshme që zakonisht ne i themi sezonale, këtu pra hyn gripi, hyn ftohjet ose flama, por gjithsesi tani edhe pse nuk kemi domethënë raste të konfirmuara me variantin e ri të COVID-19, ne vendosëm që këtë emision ta realizojmë në një nga ordinancat e mjekëve familjar, konkretisht e doktoresha Sefiane Delqisa, me cilën do flasim dhe do mësojmë se çfarë më të vërtetë po ndodh, cilat janë domethënë sëmundjet më të shpeshta dhe normal më pas duke na shëruar se çfarë po bëjmë, çfarë të bëjmë dhe çfarë bëjnë ata në rast se një pacient bie me simptome dhe dilemat të ndryshme bëjnë vetë mjekët. Doktoresh, faleminderit që ndatë kohë. Zakonisht nuk na këteni, edhe pse me të vërtetë sot e keni një ditë të ngjeshur, keni një sër takimesh, kongrese e kështu me radhë. Faleminderit se vdje për vizitën që bëhet në ordinancën tonë dhe i përshëndesit të gjithë shikusit, dhe tani do t'i tregojm do disa informata për këto viruset stinore që paraqiten, që janë të ndryshme me qoftë virusale, qoftë bakteriale, qoftë alergji, në formë të edhe alergjia paraqitet në këtë sezon. Më tepër do të ndalemi në ftofjen e pacientëve, simptomi i parë që paraqitet te pacientët kur është ndryshimi i klimave, të ftofët, të ngrohët, se mëngjesit tani kemi të ftofta, kurse pastaj bëhet koha temperaturat më të larta, fillon një flamë, atë një rrjedhje e undëve, që kemi si ka rinorea e quajmë atë. Edhe atëherë pacientët nëse ankohen na paraqiten u tregojmë këshilla se të marrin në fund sipas simptomeve terapit për të ndalë sekretin nga hundët edhe për nëse kanë dhimbje ke fyti edhe për ndonjë analgetik. Mi po kemi raste kur pacientët ankohen edhe me dhimbje në trupin e tyre, në muskujt, kanë një plokështi, një lodhje, nuk mund t'i bëjnë aktivitetet normale që i kanë të përditshëm. Atëherë ata pacienti thirrim dhe bëjmë një pasqyrgjaku edhe konstatojmë se është një virus i ri që ende ne nuk e dim emrin e ati, bëjmë edhe testin e shpejt, testi i shpejt nga tregon se është pozitive, mi po nuk nga e tregon se qfar loji është. Dheri tani janë paraqit afër 283 raste në Maqedoni, mi po ne mendojmë se dhe janë ma tepër se shumica e pacientve nuk paraqiten në institutin e shëndetësor, që të evidentohen. Zyrtarisht nuk kemi një po, raste të konfirmuar. Ende jo, jo. Por në shëroni normal të po, edhe një qikë për po, alergjitë që si mund t'i dalot, po, që pasaj ndalimi të po, kate, se qëfar duhet bëjmë, po, qëfar ju si mjekë familjar po bërin këto raste, po nuk jeni sigur se, apo jo këto kemi pasaj po, edhe dhe një antibiotikëve me nevoj, pa nevoj, po ndështë nga vetë pacientet kërkojnë, nga mjekët, dhe thënë që ti përshkruajnë antibiotikë, nga ana tjetër alergji, e pastaj edhe për moshën apo jo. Në fakt stina e vjeshtës i ka të bën të vetë tarja e gjethëve, ajri më i thatë dhe i ftofët. Ne i dim pacientët se jemi një familjar i udhëqim gati generata gati 30 vite ata pacient, edhe dim kush është alergji kujt dhe sipas asaj ata që kanë alergji kronike, që ata u preferojmë që të marrin terapin për alergjin sa fillon stina e vjeshtës. Mirë po ke personat më të ri, kemi alergji që janë që zgjasin 10 ditë, 15 ditë, mbaret prej situatës, disa i kanë alergji prej detergjenteve që përdorin në shtëpi, kanë alergji prej parfemave që i përdorin, prej ndonjë ushqimit mundet edhe alergjia të paraqitet, ata do t'i konstatojmë në bazë të analizave të gjakut dhe alergotesteve që i bëjmë, që tash kemi qasje për t'i bëa ata analiza. Dhe ata persona që të pa ma parasysh se çfarë lloj alergjie, se në fillim kur vin pacienti në lëkurën e ati paraqiten do simptome, disa si puçra u paraqiten, e diku si urtika u paraqiten, u japim preparate kundër alergjisë. Edhe pastaj bëjmë analizat që duhet me i ba.
Mi po më te për i prekën pacientët me smundjet kronike. Ata me smundjet kronike pulmonale, ata duhet pa tjetët marin ata pumpat që i përdorin për sezonët dhe ata që i përdorin për hundët, që sekretit të ndalet edhe se kanë një edema ata në hundët edhe në gojën, edhe duhet pa tjetët me përdor antikongestivin, edhe sprejet që i shkruajnë, do t'i përdorin 10 ditë, 20 ditë, mbaret për situatës. Mirë po kemi raste kur pa te pacientët kemi edhe gripin sezonal. Dalimi mes gripit sezonal dhe këti virusit të ri, është se te gripi sezonal paraqitet temperatura e lartë më 39 gradë. Edhe te ata persona, ajo temperatur mund zjatë 24 orë, mund të zjatë edhe deri në 3 ditë. Kurse ke virusi i ri, janë paraqitën simptome të ndryshme, qoftë dhimbje në për gjymtyrë, lodhje e lehtë të ata persona dhe të personat me smundjet kronike, kardiovaskulare, ke ata paraqitet një hipertenzion, ke të personat me smundjet diabeti, të ata paraqitet glikemia me shifrat të larta, ke personat që kanë smundjet reumatike, fillojnë të paraqiten smundjet, dhimbjet, ma tepër të manifestohen ata smundjet reumatike, dhimbjet nëpër nyjet, nëpër mundet qoftë në një nyje, qoftë në përgjithësi ta nyjet e trupit, mbaret për smundjes kronike se sa është e përfshirë. Po, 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 ankohen, po, se gjithë ku po. Të smundjet për shembull të veshkëve, ke ata paraqiten transaminazat, to parametrat e kreatininës dhe urez shumë të larta. Edhe ka të marim masa se virusi sezonal e ban hargjon ujin trupin, e than trupin e njeriut. E njeriut ka nevoj, ka një etje, edhe duhet pa tjetër me dhanë barem 2 litra, 2 litra e gjysë uj, se të këta personat me smundjet e veshkve, kreatinimi hyper, aqë lartë sa nëse nuk meret ujin, sa duhet. Shpëtimi nuk është infuzioni të meret fiziologik, apo glikos, por është vetëm ujë të pjetë si terapi e kur i marrin barnat pacientët. Të ketë barem 5 gota para dite, pre orës 7 dhe në 12, 5 gota çdo orë nga një gotë, dhe pre orës 12 dhe në ora 7 mbrëmje përsëri nga një gotë. Të merret edhe nga 10 minuta nga pak me e pi. Ajo i vjen sikur se me i pastru veshkët. Ma ne kemi të pacientët me smundjet e sistemit respirator. Kemi me sinuzite për shembull pacientët, te ata në këtë sezon manifestohet shumë dhimbja e kokës ke ata persona. Edhe që të bëjmë dallimin a është prej virusit apo është smundja kronike e tij, se po, bëjmë analizat e njarkut, edhe një rengen me metodën e Hirsit ku na paraqiten sinuset, do t'i shohim se si a janë të fryme ajo ngjyrë, se duket ngjyra e sinuseve në atë rengenin. Edhe si mbas ati, japim edhe terapin të ata pacient. Pacientët ta në folim tash të ndalim i mate për me këtë gripin e ri, se duhet të meren masat njësoj. Temi gripi ri, si, ne nuk e... Si, nuk mund të di. Jo panik, po, po. Zakonisht nuk duam ta dëgjoj fjalën koronë. I bjen atë. Po, mund të themi si viruset sezonale, një, çali kemi stinore, për shembull gripi, kur nëse influenca kemi vaksinat për ata. Mm-hmm. Kemi edhe vaksina për këtë virus, për virusin që i kemi marrë para 2 viteve. Dikush mund të marrë, ama na është si mbas mbaret për sëmundjes kronike që e ka pacienti. Se disa vakcina ndikojnë edhe në sistemin kardiovaskular, për ne duhet këtë një qasje që të meret dhe një vakcin që nuk ndikon shumë në sistemin kardiovaskular. Se ende jenë pasojat për vakcinave që kemi, që kanë marë pacientët, kemi ende pasoja në sistemin kardiovaskular. Kemi infarktet tani janë shumë të paraqitur në të personat. Të rritë, 25 vjetë, po. Ata që janë vakcinuar, po, që janë... Tani se jemi po. Kundër vakcinit. Jo, nuk jemi kundër, mi po duhet t'i dim neve, pacientët, pra ne kemi anamnezën e pacientëve, bëjmë, shumë kush ka marrë vakcina, kush nuk ka marrë. A është vetë prej sëmundjes ato pasoja, apo është vetëm pasoja bas vakcina. Ne këto jemi post, i quim post-covid sëmundje. Pa, sëmundjet pas covidit. Edhe prandaj duhet pacient ne se cilin pacient e dim se si është, edhe kur vin këto një EKG, kur do të bëjmë kemi ndryshime në parametrat e EKG-s, edhe atëherë konsultohemi me kardiologët edhe ju japim terapinë atyre pacientëve. Te ata pacient troponimet janë të larta,
me shifra, kemi raste që kanë ndodhur nga 3 stende kanë marrë tani disa pacientë, që kemi pasur rastin e fundit të smundjet kardiovaskulare. Kemi raste edhe me edeme pulmonale paraqiten të pacientët. Tash nuk e dim shkakun, ende nuk din as nuk dim si ta sqarojmë, ne s'kemi të dhënë në asesi. Këtë i shënojmë po. I dërgojmë po. Konsultohemi me profesorët po. Me pulmonologët konsultohemi, më tepër i kemi këta konsultimet këtu me këta profesorët që janë në Institutin e Medicinës së Punës, e kemi këtu afër neve në edhe kemi më afër edhe ata më janë na i shpjegojnë edhe na tregojnë se sa kohë çfarë terapie më marr pacienti. E kemi shumë ma lehtë. Ma ndi na është lehtësu edhe një mundësi që pacientit a duhet t'i bëjmë rehidrim a jo, se kemi pre virusit dhe simptomet e diareste disa pacienta. Ata mbaret prej vendit ku jetojnë. Për shemë pacientet që i kam prej karposhit, kur më vinë këta, ata kanë ma tepër simptomet të stomakut edhe kanë diareja. Ajo diarejës gjatën 3 dit, jo ma tepër, dhe jepet terapi për diaren, dhe elektrolite u japim aty në pacientëve. Kurse këtu në komunën ku jemi neve, ma tepër kemi me kokë dhimbje dhe shtrëngime në gjoksin. Dhe ata pacient paraqitet ma tepër shtypja e lartë e gjakut, të diku shtypja e ullët dhe sinuset. Kemi pas raste që i kemi konstatu për momentin. Ma ndë kemi edhe raste që janë nga komuna tjera, se jem, nuk janë për një komune gjithë pacientët, po, edhe ata ka qendra kur më vinë më ankohen në si fryma më juzan aty në pacientëve, kanë në sëmundjet ma të përpaqiten respiratore ke ata, që fyti u paqiten do gjandra në qafën, ata i bëjmë me palpacion, i vërejmë ata edhe atër japim më një terapin të ata pacienta se mund të meret, nëse është ato gjandat ndër mandibullën, ata janë gjandat pështimore. Shumica e pacientve tani për herë të parë, kam parë, se në ndër mandibullën gati si edemi forte dhe në prekje kanë dhimbje ata pacient. Do në thotë nuk është një limfadeni që duhet të qëmë në hematologi, do në thotë dhe isa ka dhimbje, është trajtimi nga ana jonë. Nëse të ata pacient paraqiten ato gjandra edhe nuk kanë dhimbje, atëre ne i trajtojmë i qëmë në hematologi që ti trajtojnë hematologët. Mande është një rast tjetër, është paraqitet edhe shumë anemia të pacientët në kohën e këtij me virusin sezonal si është, i paraqitet edhe me këtë virusin e ri, pacientët mungesa e vitaminës B12, kë ata paraqitet. Rezervat të hekurit kemi shumë, mi po hekurit shumë i ullët, u hargjohet, kemi hemoglobinin e ullët, e kemi edhe hematokritin e ullët. Atër japim preparate të kombinume për këtë smundje, këtë anemis. Mande kemi edhe anemin me deficit pasër të hekurit, që paraqitet, se shumica e pacientëve kur vinë me lodhje të trupit, nuk mund të punojnë, nuk kanë koncentrimi u humbet, nuk do në thotë se është prej virusit të ri apo prej virusit sezonal, por është anemia që është paraqit për momentin të e pacientë dhe atë e trajtojmë gati 3 muaj, nëse përmisohet gjendja, do të thotë ka qenë momentale, nëse jo, atë e vazhdo trajtimi deri në 6 muaj të ata pacientë për anemi. Këto. Do të thotë, varësisht nga cilja komunë vinë pacientët, kemi simptoma ndryshme. Aja është kjo rezultati ndoshta smundjeve sezonale, apo ndoshta si që patë dhe vetë, ndoshta loj virusit të ri, po ndikon në varësisht mbaret, personi? Po, ata personat, imuniteti aty në ku është ma i dobet. Do të thotë, mbaret prej vendit, nuk mundet, për shemë mund, komuna jo, me komunën e qendrës, komunën e Karposhit, nuk mund t'i krasim se ne ambienti jo është ndryshe këtu, ushqimi është ndryshe, aty është ndryshe ushqimi. Shumë varet prej ushqimit çfarë konsumojnë ata. Nuk e marrin të njëjtin ushqim si ne këtu, çka e marrim edhe ata. Edhe ajri është dikund është më i ndotur, tash fillon edhe stina e vjeshtës, dikush përdorën mjet për ndezje, nuk dim se çfarë, edhe ajri nuk dim prekupe çka është tu, mande është i ndotur, mande urbanizmi është shumë rrugët janë të po, me komunikacioni edhe ata faktor. Kemi raste të fëmijët i prekën më tepër, në çervet, fëmijët në kopshtet. Kë ata një nga këtë, ajo më e prekshme po. Kë ata në shtëpi nuk kanë, po kemi shumë pacienta, një ditë, dy ditë janë në këto kopshtet edhe kthehen me temperaturë në shtëpi. Kur bëjmë analizat e aty në pacientëve, edhe kë ata paraqitet virusi. Virusi ky i riu, mirë po trajtimin e bëjmë vetëm si mbas simptomeve. Për temperaturë, elektrolite japim më tepër, lëndje të pirë,
me supa, edhe për 7 ditë gjendja u përmisohet. Mi po kur shkojnë përsëri në qerve, tash nuk dim, tash dikush ndoshta është bartës i virusit, a vetë nuk së mërë, ta mund tjetë bartës. Të njithë supozime, nuk kemi mjete për t'i analizu. Fëmiu prap këthe, prap me temperaturë. Atëherë, shofim edhe është bashkangjit bakterja, do të thotë ka dikush ka pas bakterien. Mirë po, shumë me rëndësi ke këta fëmijit paraqiten edhe ndryshime në lëkurë. Si fond të puçrave, u paraqiten, mendoj se është lija, kjo sëmundje që are kanë, mirë po, fëmiju është edhe i vaksinum, edhe ka marrë vaksinat në regull, kemi disa fëmija ashtu, edhe gjithë me, edhe ata i trajtojmë me antibiotik lokal në ata puçrat, edhe japim terapi simptomatike për temperaturën edhe për edhe ushqimin u atrajtëm se si duhet. Në shkollat, kjo është për kopshtet. Në shkollat kemi shumë me rinore, me hundët që u rjedhin pacientë, këtyre fëmijëve. Aty në japim dekongestiva që mos u rjedhin, edhe do preparate janë fond tabletare, ka gjysmë tablete se mos përmendim të po, edhe u ndalet për 3 ditë. Nëse nuk ndalet, atëherë bëjmë pasqyrë në gjakut edhe ata konstatohet se mund të jetë virusi i ri, që nuk zgjat shumë, vetëm 7 ditë zgjatën me terapi simptomatike. Nuk ka nevojë antibiotik, nuk japim të ata fëmijë. Edhe njëri të sëmurët në klasë, pan klasa, e kapi se njëri qëtë dhe të afroan, kjo është si kolektiv, e ambienti mbyllun është. Edhe preferimi është që bërem të hapen dritaret çdo orë të pushimit, të hapen, të pastrohet ajri, edhe fëmijë dhe të marri një imunitet kështu të përbashkët që mund të përballojnë mande ma virusin së mundje që janë sezonale për momentin. A shumica e fëmijëve kanë edhe alergji në shkollat, për ata japim ato preparatet në mbrëmje të marrin që mos ndikojnë në koncentrimin e atyre fëmijëve në shkollë. Po, se disa prityre dhe apo... Po, nëse është pasqyra shumë e rranë të ata fëmijë shkollor, nëse është shumë e rranë, atëherë u preferojmë që prindët e atyre të mbajnë 3 ditë fëmijët në shtëpi, ditën e katërt, nëse janë më mirë, atë shkojnë. A nëse vazhdon ajo edhe ditën e katërt, njëtë simptome, atëherë vin pacienti kënë edhe trajtohet. Deri tani vetëm supozime. Supozime, po. Supozime. Ende nuk po. Po thoni edhe po teksoni virusi i ri. Po. Por si po e detektoni? Detektojmë se gjakut përmes testeve, sepse këto teste nuk disa do të jenë adekuate për të. Ne këtu në testet e tua virusin e në testet që i marrin në barnatore, test këtë virusin e ri nuk e detekton. Vetëm këtë COVID-in e më pashëm. Në këto jo, atëherë ne u preferim të shkojmë të bëjmë analiza në institute. Apo pranojnë, se kam të gjuar se pacientët shumë pak, shumë pak. Atëherë detyrohem mund të bëj pasqyrën e gjakut, bëj pasqyrën diferenciale, CRP-në bëjnë të pacientët, edhe në basë asaj CRP-a gjithmonë del ma poshë se normalja, do në thotë është virus. Parametrat nartë të regojnë monocitet e larta, limfocitet e larta, edhe granulocitet në kufi, do në thotë është edhe imuniteti i ranë të ata fëmi, plus edhe virusi është gjindet. Ta edhe, a mirë po pasqyra e gjakut, hemoglobini, hematokriti, rezervat, atë e gjithë normal të ata fëmi, se është fillimi ka atë në momentin e duhun. Atër japim vetëm terapi simptomatike, se ata kanë plokshti, vitamina japim fëmive, këto pikat A, D, tash fillojmë të ajapim, po, më varet prej moshës, se më deri në moshën 14 vjeçare me pika, ose ka si fond të perlave u japim fëmive, a mbi moshën 14-15, atëre kemi fond tabletare aty në fëmive, edhe vazhdojmë këtë terapi deri në vjesht, deri në pranverë, në mars, mujnë mars, edhe me vitamine, multivitamine, edhe këto vitamina D me A për fëmijët. Si po reagojnë pacientët, doktoresh, kur ndoshta u thoni se si duket të keni virusin e ri? Pe pranojnë apo jo këtë fakt që qarkullon virusi? Kjo duhet apo jo të kemi frikë ose thënë më saktë se tani edhe rëndësht edhe për neve të lasim për ndonjë virus të ri kur e dim se si kemi kaluar me virusin e më parë. Pacientët kur vinë me ata simptome pacientët, ne nuk mundemi direkt të themi se ma i njofin pacientët kush mund të ketë panik, kush jo, vetëm u të regojmë se është smundje virusale, cili virus nuk dihet, bua spjegojmë,
mi pa për momentin je pa antibiotikur, dhe mi pa antibiotik, atëherë ta kanë natë për bunet. A sot mos bëhet ma kesh, jo thash, do të marrish imunitetin natyror keme, marrë keme luft, trupi jo do të luftoje kundër këti virusit. Edhe atëherë sqarohet puna. Te këta pacientët që nuk kanë smundje kronike, se ata kronike ata e din edhe masat më të mëdha merren te pacientët me smundje kronike edhe janë më të ndërtjetshëm, vinë edhe vaksinat sezonale i marrin te ata pacientë. Si që ndronë puna me vaksinat sezonale, base edhe i përmenë, po, tash është koha kur duhet vaksinohet në tetor, po, gripi, po, po, për viruseve tjera, po, kështu më radhë, por ke, duhet apo jo, doktoresh, ende ekziston paniku? Jo, këto dy vitet e fundit, pacientëve o kemi si dhanë, i kemi dhanë këto për viruset sezonale, janë pajtu i kanë marë edhe s'kanë pas probleme. Edhe tash do të vazhdojmë, të njëjtët pacientë do të vinë përsëri, se terminet do të fillojnë prej tetorit, edhe do t'i thirrim pacientët e ndëshkën në institutin e shëndetësisë me i marë vaksinat. Tani, momentalisht, nëse nuk gaboj, rekomandohet që në ordinancat mjekësore, në spitale dhe në barnatore të mbahen maska, si preventiv, pa më varsisht, po, se kemi të bëjmë me ndonjë grip sezonal, ndonjë virus tjetër, e kështu me radhë. Çfarë informacioni keni në këtë rritje, se nëse nuk gaboj këtë ditë edhe Institutit Shëndetit Publik ose Komisioni më sakt për smundjen gjithë se do mba në takim edhe këtu do vendoset se do kemi masa të reja jo. A keni ju dhe... Unë mendoj se ne vetë mjekët, ne mjekët vetë vendosim për maskat. Nësim bas situatës në ordinancë, njëzit që vendosin a duhet të mbahet maska, ata pritë të dhanunave tona, i paraqisin si një endemi, jo pandemi, po endemi, do të thotë si smundje e aty vendit. Nëse unë paraqesi për shembull në institutin se kam ju ishit me maskë, po, unë maskat i mbaj edhe nuk i kam hek maskën se gjithmonë pacientët vinë zhër, një do të ketë tan verës kemi pas me viruset e Covidit pacient. Edhe kanë qenë shumë të rënda ato raste. Maskën gjithmonë për kontrolla e mbajnë. Mirë, po jashtë jo. Ama në ordinas edhe motra edhe unë e mbajmë. Edhe mjekët tjerë të në rionin tonë që janë, edhe ata i mbajnë maskat, edhe në varet si situatën, se ne i mbajmë maskën... Për të preve po, të mërë po, vetë vete. Jo, edhe pacientin, se ne mund të jemi, ne kemi marrë imunitet natyror ma. Mendoj ashtu. E tash mund të jemi ndë njerë edhe bartës, të dhe një, mund dhe një bakterje së pjala bje, si streptokoku, është të përmendim, se shumë është përhap ta një pra, aktuale. Shumica e fëmive kanë afinitet të paracitet ajo edhe kanë me simptome paracitet të ata fëmi. A ka dikush e ka atë bakterjet, a nuk mund të përcjellet e dikush, a vetë nuk së muret. E prandaj është mami preventiva e maskave, me umbajt maska. Në vendet të mbyllura, do të jetë pa tjetër. Dhe tani, çfarë po thonë kolegët e juaj rreth të gjithë situatës, takime keni të shpeshta, këmbeni informacione, çfarë ne si qytetarë, si pacientë duhet të bëjmë, thjesht për të parandaluar se ju edhe një infekcion nga gripi sezonal, sepse për dike mund tjetë mjaftë të vështirë, dhe a mendoni apo jo se personi që është doshta i prekur me virusin e gripit, a zanë, le të themi po, gripit, po. Apo të rinë që ndronë në shtëpi, sepse nuk kemi rekomandime, pastaj nuk kemi ende, do me thënë, zyrtarisht rastit të tida, por ja që ka ordinanca po, për plot me pacient. Preferim ne të pacientët këshilla u japim, njerë higiena më tepër, do të durët të lahen, mos të kur në vendet e punës nësësh, mos të preket ftyra, mos të preket ushqim, mos të marin pa i la durët, nëse bëjnë një paus të shkurtër për ushqim, dhe nëse i kanë simptomet, për shembull rrjedhjen e hundës vetëm sa ose një kolitje, nëse shkon në punë maskën me e mbajt në punë. Nuk do të thotë rrie në shtëpi se ka temperaturë, nuk ka vetëm një rrjedhje hunde, edhe një dhimbje të fytit për shembull, ti simptome tjera s'ka me maskën të rrie edhe e mbron edhe vetveten, edhe kolektivin e vet e mbron. Ajo është, do të masat po të merren. Në atë qasje jemi gjithë mjekët. Se nuk është puna vetëm e marr pushime me ndet në shtëpi. Se shumica marrin pushime në shtëpi, mirë po, dhe një antar tjetër i familjes është i smund, anë ma tepër mund të sëmuret. A ky është mësu pacientin në ambientin ku punon, anë ma ka marrë imunitet në atë ambient. E prandaj mund të punoj e lirisht, vetëm të mbaje maskën.
Si po ju shkon puna tani me përshkrimin e recetave, të cilat më veç kanë kaluar në kompetencat e mjekos familjar, dikur nuk kishit të drejtë të shkruani ca receta për ca diagnoza të ndryshme, tani keni, nuk e di për juve, para qëtë lehtësim, si mjek, apo barë, më tijë? Jo, shumë nash lehtësu, edhe pacientët janë ma të kënaqur, për shumë kemi do analizat që janë nështu, që edhe neve në ndimojnë, për pacientët me smundje kronike, themi, se pacienti që është për herë të para, e pa që të të shkojnë në institutet, në kardiolog, apo pulmolog, apo nefrolog. Pacientët kronik nuk ka nevoj ma të shkojnë të presin rende për të shkrujtë receptin. Se ne bëjmë të analizën, për shumë pasyrën komplete, me diferenciale, sedimentacionin, glikemin, urea, kreatininin, transaminazat, hekurit, plus edhe parametrat e hiperlipidemis, kemi për holesterolin, holesterolin e mirë dhe të keq populli si e qunë, atë e bëjmë, për tiroiden kemi të bëjmë këtu, edhe kemi për elektrolitet, natriumin dhe kaliumin. E për shembull, nëse bëjmë ne për të pacientit, dyshem, a duhet të hypim dozën e këtyne për yndyrna, për terapin, edhe a mund t'ja vazhdim të njëtë ndosë, bëjmë kontrolën me këtyne dy parametrave holesterolit të mirë dhe të keqë, nëse këta ka ndryshime në këta parametra, atëherë konsultimin me mjekun kardiolog, nuk ka nevojë të shkoje, po e konsultohemi, edhe ai na tregon dozën se sa t'ja shkruajmë. Edhe e shkruajmë edhe me atë mbaron puna. Ke pacientët që janë me tiroid, me terapinë e tiroides, bëjmë këtu parametrat e hormoneve, edhe nëse hormonet janë më të larta, përsëri konsultohemi ose me endokrinolog ose me patofiziolog, edhe terapinë ata na thonë për shembull 5 ditë të marrin 50 mg, 2 ditë të marrin 75 ose 25 mg. Shumë ma letë është bëta një puna edhe pacientët janë shumë të knaqun. Në ne për këtë muaj, një muaj si është bëta. E tash, e për elektrolitet, natriumin dhe kaliumin, kjo shumë na ka shërbi për diareja që kanë pas pacientët. Se shumica e pacientët thonë se kanë 5 ditë, dikush thot 3 ditë, e që të shofim ma me dëvërtet ashtu ata se nëse këti 5 ditë diareja nuk mund të vishë dhe i në ordinancë. E i lodhëm, po. Edhe aty shofim parametrat e natriumi sash. Nëse është natriumi i lartë, edhe kaliumi normal, do në thotë nuk ka nevoj me dhanë tretje fiziologike ose... Ashtu si shkërkojmë neve infuzion? Po, të marim, po. Po, se gjithmonë kemi përmend në përpara se s'ka nevoj, se për momentin dhe t'jesh mirë, ma ndi prapë njësë simptome dhe të vazhdojnë. Edhe nëse është kaliumi i lartë, nëse ka marrë dhe një diuretik dikush, ne nuk tregoj, edhe i pyesim, mandej ata e pranojnë se kanë marrë, se kur marrin diuretikët kaliumi i bën shifrat në alta. Edhe këtë diabeticarët, ajo është shumë rrezik është për veshkët edhe për zemrën, se fibrillim mund t'i bëhet zemrës. Edhe një çështje tjetër listi që është, kemi qendrën për menaxhim me obezitet. Po. Sa ju personalisht jemi familjar, keni pas pacient që janë interesuar për vizituar qendër apo ende është fillim? Jo, është pacientët për momenti, po, momenti që u hapën terminet për obezitet, un kam pacient gati bajgi, edhe u i thira këtu, u sqegova se çka mund të bëhen, sa të frigohen se mos bëjnë diçka. U tregoj se marrin pasqyrën e gjakut, nuk paguhet. Se ata mendojnë këtë pa, sa ku do të kushtoje, po. Se normali është gjithë kanë... Edhe i dërgova 5 pacientë deri tani, janë shumë të knaqët, e në të tjere tani shumë i sa tjere me kërkojnë. E në të ri kam 3 pacientë të ri, edhe 2 janë me moshën 55-60. Edhe janë të knaqët se ka rezultate. Me mjek familjar absolutisht mund të zgjasim bisedën për shumë tema tjera, edhe për shtypjen e lartë, edhe për smundje tjera, më dje edhe pse jo edhe kur duhet vizitojmë neurologun, kur psikologun e kështu me radhë, por kësaj radhe dhe për Sefiane Kaq, unë shpresoj se me të vërtet do e kemi një stin vjeshtës, po pse jo edhe dimrit me më pak të prekur nga qëli do të qoftë loj virusit apo smundje tjetër viral. Unë mendoj se pacientët deri tani ma e kuptuan se si ishte kalum një periudhë të Covidit, edhe kanë masat i marrin, edhe shofim ma pak kemi fluks të aty pacientëve me matë, shumica edhe në shtëpi vetë bëjnë kurimin, na i ndëgjojnë këshillat tona, edhe mendoj të i vazhdojnë ata këshilla, që mos ketë edhe shumë të mledhun në ordinanca.
un kohën e fundit erdi arriti dhe puna që me të caktun pacientët të vinë edhe nuk më lidhen. Edhe ajo gati luftu bë, gati 10 vite derisa ti mësojnë pacientët se nuk kanë nevojë çdo herë me ardhur në ordinancë. Po se kanë telefonin 24 orë të mjekut tan, edhe mund të konsultohen. Edhe ajo pati suksese, mendoj. Tani është arrit qëllimi me të caktuar me vin, në mëngjes vin për pasqyrën e gjakut që kemi kontrolluar një ditë para, mbas orës 10 konsultimet që kanë qenë pasqyrën me mua komentu, a rastet e reja nëse vin, atëherë ta u alirojnë vendin i pranim më njëherë, se motra bën triazhën, më njëherë e shef cili pacient është urgjent, cili nuk është urgjent, po. Edhe faleminderit që erdhët, po. Ju me shpesoj se dhe ju për të një rekomandimet e po presim të reja, po, po, po. Po, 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 të cilat të ashtu si që më than, do i kemi këto ditë, faleminderit dhe një. Ndërkohë falendrime shkojnë normale dhe në adresë të juaj në shikues të ndëruar që si zakonisht do të ëne edhe këtë të ëne do të keni mundësi dhe patët mundësi të në ndyqni me shpesh se patët qëfar të mësoni të dëgjoni informacione të risitë nga një mjeke familjare unë ju lë të kemë të sërishëm të në nashme diri atër ngellet të në ndyqni të shikni emisioni dhe të shopim se qëfar tema e çfarë vazhdimisht duhet të bëjmë. Mirëmbrëmje.